të kalohet me basi të bëhet reforma zgjedhore dhe me qeveri teknike. Pra, është e njëjta situatë. Problemi që ulim me Ramën Tërezë, po ulim me Ramën Tërezë, kjo mund duket sikur ka qenë lojë fjalë gjithkohon. Ramës si personazh, unë kam thënë gjithmonë, s'punë shoja si gjallë nga deklaratat e mia, nëse unë do jem pjesë e opozitës, do më thrasë ulëm prapë si çamul, si do të thënë kryetari i opozitës, po gjithmonë me mendjen që të negocojmë për të bërë pikërisht këto hapa siç thash, pra të kalojmë në qeveri teknike edhe zgjedhje parakoshme. Nuk hini dorë nga qeveria teknike, juve si Duka? Unë jo. Unë nuk besoj që me Ramën, pavarësisht se mund të rregullohet diçka me kodin zgjedhor, mund të ndryshojë situatat. Nuk është se thash këtë edhe nesër... Jo, jo, ju njifeni si njeri i kompromisit. Mund të bëhet kompromis, sepse situatët ndryshme, natyrisht që qëllimi politik është ndryshme. Nëse me gjithmet bindemi që ka një vullnet pozitive dhe u siguru një situatë për zgjedhje të lirë ndryshme, bashkë me këto, me reformën zgjedhore dhe me ato ligje, me formimin e SPAK-ut, BK-s e tjerë, në është edhe mund të ketë një qëndrim tjetër.